Kemi zgjedhur Milan Kunderën sepse ai ka ditën e lindjes në 1 prill të vitit 1929 dhe thotë se kush synon gjithnjë e më lart, duhet të presë që herët avon të goditet nga maramendja. E vërtet. Milan Kundera lidhi në vitin 1929 në Çekoslovaki. Ai mërgoi në Francë në vitin 1975 dhe në 1981-shin u bë qytetar francez i natyralizuar. Ka shkruar në çekisht dhe në frëngjisht për kthimet e librave të tij, në frëngjisht i ka korrigjuar gjithmonë vet, ndaj dhe për këtë arsye, ato nuk konsiderohen si përkthimet mirëfillta, por vepra origjinale. Librat e tij u ndaluan nga regjimi komunist në Çekoslovaki deri në rënien e këtij regjimi nga revolucioni velvet në vitin 1989. Edhe pas revolucionit të Kadifejn të rënies së Perdes së Hekur dhe krimit të Republikës Çeke, shkrimtari nuk është kthyer asnjëherë në vendlindjen e tij. Nuk kam ndonjë ëndër për rikthim, ka thënë ai gjatë një interviste. Unë e mora pragën time, aromën, shijen, gjuhën, mjedisin, kulturën, të gjitha. Kështu pra shkruan në Kundera dhe natyrisht mjafton thua emrin e tij, një garanci, një peshë e rëndë e letërsisë, kështu që edhe kush synon gjithnjë e më lart, thot ai, duhet presë herë të avon të goditet nga maramendja. Pra, kështu e filluam ditën e sotme me këtë shkrimtar të madh, pasi ai ka lindur në datën 1 prill të vitit 1929.